Ambasada e Shteteve të Bashkuara në Tiranë reagoi menjëherë pas zgjedhjes së Klodian Braho si kryeprokuror i ri i SPAK-ut, duke përshëndetur procesin e zhvilluar dhe duke konfirmuar mbështetjen e tyre të vazhdueshme për institucionin e drejtësisë së re në Shqipëri. Ky reagim vjen në një moment kyç teksa vendi synon forcimin e sundimit të ligjit dhe rritjen e efikasitetit të hetimeve kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Në deklaratën e ambasadës theksohet gjithashtu vlerësimi për kontributin e Altin Dumanit, i cili drejtoi SPAK-un gjatë 3 viteve të fundit. Shtetet e Bashkuara përgëzojnë Altin Dumanin për shërbimin e tij të jashtëzakonshëm si kryeprokuror i SPAK-ut. Integriteti dhe guximi i tij në mbajtjen e kriminalëve përgjegjës kanë forcuar bashkëpunimin mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë, duke na bërë më të sigurt nga kërcënimi i krimit ndërkombëtar dhe trafikut të drogës, thuhet në mesazhin zyrtar. Ky është një vlerësim i qartë që nënvizon rëndësinë e punës së tij dhe ndikimin e saj mbi stabilitetin dhe sigurinë kombëtare, duke u fokusuar tek sfidat e vazhdueshme që lidhen me krimin e organizuar dhe korrupsionin. Ambasada shprehu gatishmërinë për të vijuar bashkëpunimin me kryeprokurorin e ri Klodian Braho. Ne presim me kënaqësi të vazhdojmë partneritetin ton të fortë me kryeprokurorin e ri të posaçëm, theksohet në deklaratë. Ky mesazh është një sinjal i fortë për institucionet e drejtësisë në Shqipëri, që punojnë me integritet dhe vendosmëri, duke treguar se angazhimi i tyre nuk kalon pa u vlerësuar në nivel ndërkombëtar. Përfundimisht, qëndrimi i SBA-ve mbetet i qartë dhe i pandryshuar, mbështetje për institucionet që garantojnë drejtësi, luftojnë paligjshmërinë dhe operojnë pa ndërhyrje politike. Zgjedhja e Klodian Brahos jo vetëm që vazhdon këtë traditë, por edhe forcon perspektivën e bashkëpunimit të ngushtë dhe të qëndrueshëm mes dy vendeve në fushën e drejtësisë dhe sigurisë.